Pas pranimit të fajsisë nga ish zyrtari i fbi Charles McGonigal në gjykatën amerikane, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi i është dreituar me një kërkesë zyrtare spakut, ku e informon zyrtarisht mbi zhvillimet në drejtsinë amerikane mbi këtë çështje dhe i kërkon informacion mbi ecurinë e hetimeve në Shqipëri. Pranimi i fajsis nga shtetasi amerikan Charles F. McGonigal e lidh këto të fundit me veprime dhe mosveprime të kundërligjshme të shtetasit e Tirama me detyrë kryeministër i Shqipërisë. Përveç pagesës në të zezë për të njësur një jetim të rem kundër kundërshtarve politik të kryeministrit, që ka përbën qartësisht korupcion aktiv të zyrtarve të huaj, rezulton se gjatë dëshmis për pranimin e fajsis, Charles F. McGonigal ka shpjeguar se mardhënjen me Tirama në kryoj për efekt të biznesit. Gazmen Bardi kërkon informacion nga spak dhe të ruaj sekretin e timor, por të sharoj fazën e të cilën do dhe Në vim të procedurave ligjore të ndjekura në shtetë të bashkurat Amerikës në lidhje me këtë qështje, ndodur për para dyshimeve të arsueshme për kryrjen nga shteta si e dirama të veprave penale të kalzuar nga anajon në zbatim të nenit 110 të kodit të procedurës penale, kërkojmë që të vijemi në djeni në lidhje me e curin e etimit të kësaj qështje pranë prokurorisë që ju drejtoni, duke ruetur dhe pacënuar sekretin etimor. Bardhi bën të ditur se deri më tani nuk ka asnjë informacion zyrtar nga SPAC nëse ka kërkuar ose jo nga drejtësia amerikane një kopje të dosjes dhe nëse ka nisur hetimet për këtë çështje në Shqipëri.